Qeveria për menaxhim me kriza apelon deri tek qytetarët në numrin 195 të paraqesin vetëm nevoja nga vlerësimi i sigurisë së objektit e jo për vlerësimin e dëmeve për dëm shpërblim, pas serisë të tërmeteve në dy ditët e fundit në Shkup dhe Rrethin. Numri 195 është në funksion të qytetarëve që të paraqesin nevojën nga vlerësimi i sigurisë së objektit, funksionaliteti i tij si dhe nëse është i sigurt për qëndrim, njoftoi sot qendra për menaxhim me kriza. Apelon deri tek qytetarët të cilët nuk mund të marrin linjën e lirë në numrin e telefonit falas për thirrje urgjente 195 të dërgojnë të dhëna, emër mbi emër, numrin e telefonit për kontakt, adresën e saktë dhe përshkrim të shkurtër të dëmit të shkaktuar nga tërmeti. Nga qendra për menaxhim me kriza theksojnë se ekipe nga Instituti për Inxhinieri dhe Sizmiologji Inxhinierike së bashku me përfaqësues të komunave të Shkupit sot dhe në ditët në vijim në terren kryen ekspertizë në banesat e banuara dhe në objektet e tjera për anvisri ku janë paraqitur dëme për vlerësimin e sigurisë së objektit. Shkupi dhe Rrethina në dy ditët e fundit u godit nga një seri tërmetesh prej të cilëve më i fuqishmi u regjistrua të dielën në orën 15:10 minuta me magnitud prej 5.3 ballësh sipas Richterit. Dy tërmetet e fundit të një pasnjëshme janë regjistruar mbrëmë në orën 19:53 minuta me magnitud prej 4 ballësh sipas shkallës së Richterit. Tërmetet shkaktuan shqetësim te popullata, ndërsa ndihmë mjekësore pas tërmetit deri tani kërkuan më shumë se 100 persona. Afërsisht 100 tërmete kanë ndridhur sot tër botën, njofton Quakes Global Incident Map, e cila ka regjistruar edhe tërmetin e fundit në Maqedoni në ora 20 me intensitet prej 4.5 ball, si pas shkallës së Richter. Si pas webfaqes në fjalë, tërmetet më të fuqishmi janë regjistruar në Maqedoni, Argentin, Afganistan, Kili, Rusi, Indonezi, Italin Veriore, Turkin Perëndimore, ndërsa dridhjet më të forta janë djerë në Korenë e Jugut me intensitet prej 5.4 ball si pas shkallës së Richter.